Të nërë shikues, selam aleikum. Ja ku është momenti për të vazhduar puntatën e radhës në emisionin Ekuilibër. Ky cikël i cili vazhdimisht munduar të ofrojë ekuilibra të caktuara me cilën na jep një botkuptim sa më të qartë të fesë tonë, të besimit tonë, por gjithashtu dhe jetën e kësaj bote e bën, po themi, më të begatë dhe më të shëndetshme. Dhe sot do të flasim për botkuptimin, ekuilibrin mes, po themi, adhurimit anarshik, atij që mund të quhet ekstremizmi fetar, dhe botkuptimit dhe adhurimit burimor, duke qenë, si thua, referuar shembullit profetit alayhis salam. Shpesh këto janë ekuilibra që ndajnë në fije të perës, siç e themi ne. Dhe për të kuptuar origjinën se ku buron ekstremizmi fetar dhe ku buron adhurimi burimor, do të jemi sot në shoqërinë e hoxhës nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum, mirë se vini sot. Aleikum selam wa rahmatullah, mirë se vini. Profesor, shpesh e dëgjojmë termin ekstremizëm fetar, po ndërkohë duket si një term, po themi, i keq kuptuar, sepse feja, çdo gjë që është prej fesë, çdo gjë që është prej Zotit, çdo gjë që është prej profetit alayhis salam është e mirë. Dhe sado që njeriu të përkushtohet në këto vlera, si thua, a mund të ketë ekstremizëm vlerash, a mund të ketë ekstremizëm fetar. Realisht a ka pas në kohën e profetit alayhis salam dhe a ka sot një keq kuptim të fesë dhe shembullit të profetit alayhis salam me cilën e quajmë ekstremizëm fetar? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma nush mërdorën thotë Kur'ani, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, asta'idhu billah, bismillah, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Dhe kështu ju kemi bërë një popull të ekuilibruar, të drejtë në përkushtim, të ekuilibruar, pra që jeni në mes. Që të jeni dëshmitar për gjithë njerëzinë, ashtu siç profeti ishte dëshmitar për ju, ose është dëshmitar për ju, dhe profeti është dëshmitar për ju. Islami, duke qenë fe hynore, absolutisht hynore, me të gjithë detajet e tij hynore dhe përjetësisht hynore, wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal. Me hak e kemi zbrit dhe me hak ka zbrit, do të thotë që do ta ruaj këtë hak me fjalë dhe këtë drejtësi drejt në kiametin, dhe është i pacënueshëm. Dhe me aftësinë e tij gjithëpërfshirëse, s'ka se si të jetë me fjalë ekstrem. Përkundrazi erët vendosi mizanin. Allahu mandushën thotë në Kur'an tek sura Rahman: "Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan. Wal-ardha wada'aha lil-anam." Dhe qiellin Zoti e ka lartësuar dhe ka vendosur peshorën, shifë ekuilibrin. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan. Prandaj mos e cënoni peshorin, pra drejtsinë, ekuilibrin, shifë, mizani, peshori, këtu ka parasysh ekuilibrin. Wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan. Dhe peshorën zbatojeni me drejtësi dhe mos e cënoni peshorën. Shikoni vetëm këtu na është përmend 4 apo 5 herë me fjala peshore, pra ekuilibri. Që do të thotë, mi po shive, kemi një lidhje se Kurani është mrekulli edhe në shprehje, mrekulli edhe në le të themi inkorporimin e koncepteve me një tjetër. Sa që nuk shteron asnjëherë, gjithmonë mund të interpretosh. Pyetja është lidhje ka qielli me peshorën tonë në jetën e përditshme. Ajetet na thonë, ashtu siç është perfekt Ekuilibrat qiellor. Ekuilibri qiellor, ashtu është perfekt edhe ekuilibri kuranor. 1. Ashtu siç është, pra, ai Zot nga i cili ka buru ekuilibri natyror është i njëjti Allah nga i cili ka buru ekuilibri kuranor. Nuk mund të ketë ndryshe. Tash na drejtohet në Kurani. Ashtu siç ekziston ekuilibri perfekt në qiell, mundohuni ta bëni të tillë këtë ekuilibër në tokë. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan. Dhe qiellin e lartësoi dhe ka vendosur peshorën në qiell. Kujdes, ju mos e cënoni peshorën. Do të thotë se krahasimi. Pra Islami nuk ka ardhur me ekstremizëm, absolutisht jo. Nga buron ekstremizmi. Tendencat për ekstremizëm ka qenë që në kohën e pejgamberit alayhis salam. Dikush i shkoi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shkoi ke shtëpia e pejgamberit dhe e pyetën Aishën, pa gjetën Aishën, nanën e besimtarëve, bashkëshortën e pejgamberit. Si ka qenë adhurimi i pejgamberit alayhis salam? Dhe u tregoi Aisha radhiyallahu anha wardaha. Por ibadet në pejgamberit, agjërimin, atë dhikrin, duan, namazin i natës e tjerë më radhë. Dhe thanë,
po kennehum të kaluha të transmetimi dhe po duk pak ajo që kishin dëgju. Dhe thanë, kur pejgamberi dhe bën kaq adhurim, po ne që jemi mëkatar dhe pejgamberi do të bëjmë ne do të bëjmë më shumë. Njëri tha, unë do të shkurzoj gruan, kupton? Dhe të bëhem le të themi murg. Tjetri tha, unë do falim gjithë natën dhe nuk do flej. Tjetri tha çfarë? Unë tha do agjëroj gjithmonë për ditë. Erdhi pejgamberi në shtëpi, radhiyallahu alayhi salatu wassalam, u taku me Aisha radhiyallahu anha. I tregoi Aisha. Çfarë bëri pejgamberi? Nuk tha, po më do ta kuptoj. Janë sa njerëz nuk e kanë kuptuar mirë, nuk u mjafton më kaq pejgamberi. Jo. I thiri. Adeni këtu. I thiri, nuk e la, se po ta analizojmë ne sot, po më janë 2-3 veta me fjalë që e kanë keq kuptuar, okay, do ta nuk i la pejgamberi. Nuk i la. Pse nuk i la? Sepse me tendenca devijante, po nuk u kap që në fillim, se lohet çare. E dyta, deviacionin konceptim, çon me fjalë 1 milimetër. Deviacionin konceptim çon me milje deviacion me fjalë praktik. Se kështu e bidati. Dhe bidati më rënd nuk është praktik, bidati më rënd është koncept. Pse shirku për shembull është? E kupton? Është i pafalshëm, po vdiq njeriu me të. Se është deviacion koncept. Dhe po devion njeriu koncepti ka të pamundur pastaj ta rregulloj në praktik, sepse praktika është pasojë kujt e konceptit. I thiri pejgamberi alayhis salam. I tha, a ju jeni ata që kështu? Po i than. Tha pejgamberi sa ju e dini shumë mirë që unë jam njeriu më i devotshëm faqet devot. Por unë falem dhe flej. Pra na fal namaznat, po edhe flen. Nuk kaloj gjithë natën duke u fal. Si për treguar ekuilibrin mes së dyve. Unë tha jam i martu, kam familje, kam gru. Dhe me i fjalë agjëroj një ditë dhe prish ditën tjetër. Madje pejgamberi rrallë herë është transmetuar se ka agjëruar me i fjalë një ditë po një ditë jo. Ka agjëruar të hanë edhe tend. Bukur? Pra ky është ekuilibri. Tamam, pra tendencat kanë qenë, po pejgamberi ka kap në pse pejgamberi alayhis salam e ka ndaluar bidatin me të gjitha llojet. Bidat në adhurim, bidat në koncept, bidat praktik, bidat në çështje shoqërore dhe më radh. Pashi se bidati është çështje që duhet kuptuar shumë mirë bidati, sepse një nga konceptet më të bidatizuara është vetë bidati. Pra vetëm se si është konceptu bidati është bidat në vetvete më thënë. Pra është dunumi, si koncept bidati. Budhe ne kemi folë me fjalë këzixhir temash me fjalë për konceptin e bidatit. Bidatin fe dhe bidatin dynja, me fjalë dhe kemi ndasë me ta, pra në çështjet e dynjas. E rëndësishme. Pra me fjalë, pse ka ndaluar kaq rënd me fjalë Islami bidatin? Sepse bidati çon në ekstremizëm. A është si tendencë? Duhet të kuptojmë se ç'është ekstremizmi. Ekstremizëm do të thotë me fjalë ti largohesh kujt? Shkurtimisht ti largohesh atij ekuilibri që ka vendosur Allahu dhe pejgamberi i tij. A mund të themi ne që ka ekstremizëm në Islam? Jo. A mund të themi që ka ekstremizëm praktik? Po. Me të madhe duhet të themi. Dhe një nga sfidat kryesore të muslimanëve sot me fjalë është çfarë? Është me fjalë jo thjesht ruajtja dhe demaskimi i ekstremizmit. Ekstremizmi demaskohet si duke u treguar njerëzve se ç'është përkushtimi i ekuilibruar. Dhe një nga sfidat kryesore të muslimanëve sot, kryesisht edukatorëve fetar, hoxhallarëve, intelektualëve, është kush? Të mësojnë njerëzve me fjalë ekuilibrin në fe. Mos merr shumë me bidatin. Bidati është pasojë. Mos merr shumë me fjalë me ekstremizmin. Ekstremizmi është pasojë. Po të merr çfarë? Me edukimin e njerëzve me fenë e ekuilibruar, si më thënë, dhe me përkushtimin e ekuilibruar. Se feja aslan është e ekuilibruar. Por përkushtimi ka devijancë me fjalë. Kjo vlerë duhet futet nëpër xhamia, nëpër të mejtepet, duhet futet nëpër takimet e dijes, duhet futet në leksione, duhet futet në media, duhet futet në medrese, duhet futet në shkollë etj me radhë. Por ne për ta përmbyllur këtë kemi ra prej diçkaje. Po shikojmë edhe termat në përgjithësi që përdoren madje edhe nga vetë muslimanët. Janë terma të huazuar, nuk janë termat tonë. Nuk janë terma autentik. Ekstremizmi islam, ekstremizmi fetar. Gjitha këto janë terma tendencioz, pastaj që janë terma tendencioz. Të tregojnë nuk realitetin, ka ekstremizëm islam, nuk ka ekstremizëm fetar në aspektin lidhje me islamin, po të them. Flasim për islamin. Bukur? A ka fetarizëm ekstrem? Fetarizëm, praktikë ekstreme ka. Ka zbatim ekstrem? Ka, absolutisht po. Ka pasi sëri. Madje ke grupacione të mëdha me fjalë që kanë kaluar në ekstrem. Edhe në aspektin e akidës, në aspektin e besimit, në aspektin e praktikës, edhe në aspektin politik. Havarixhët çfarë ishin ato që dolën me fjalë? Ishin një bidat shumë i madh, një ekstremizëm shumë i madh në ndryshimin e gjendjes. Edhe
Problemi ishte ke konceptimi ishte shumë i gabuar. Se mbasi flasim më poshtë, pastaj për shkaqjet e ekstremizmit. Duke qenë se devianca dhe ekstremizmi në këtë kontekst, po themi, është i hershëm që me fillesat e Islamit duket si tendencë. Si tendencë. Se kohën e pejgamberit alayhis salam nuk ka pas të tillë. Normalisht, si tendencë, pra vjen njerëz caktuar që e kanë tendencë të theksuar. Dhe për ta kuruar këtë na duhet që të dimë shkaqet. Pra burimet nga na vjen. Kjo sepse shpesh u thatë që jo vetëm individ caktuar, por se gjejmë dhe grupime të caktuara pastaj që në cilën edhe i pjesë e mirë e shoqërisë përfshihet. Cilat janë shkaqet për ta kapur që në gjenezë, ndoshta ajo gjendet, po themi, në nivele minimale tek vetja jonë, tek shoqëria ku jetojmë, duke i kuruar sa më herët, kemi mundësi që të parandarojmë pastaj edhe efekte më të mëdha. Thjesht për ta ilustruar që le të themi tendencat ekstremiste nuk kanë qenë vetëm në aspektin përkushtimit ibadetor, adhurues, për në aspektin e politik ose ekonomik. Dikush shkon tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e ka për jakë dhe e tërheq fort. Dhe i thot më jep nga ajo që të ka dhënë Zoti. I le shenjë pejgamberi, ja skuq fytyn. Dhe sahabët u mërzit. I dha pejgamberi. Au kënaqe jo, derisa u kënaqe. Bukur, një tjetër i thot, ja Rasul, ja Muhammed, i'dil. Kur po ndatin ndihmën sociale i tha ndaj me drejt. Shive, ndaj me drejt. Sahabët u mërzit. Tha pejgamberi lëreni, s'ka problem. Tha prej pasazheve ti ka përdalë një popull që kur të krahasoni ju adhurimin tuaj me adhurimin e tyre, namazin tuaj me namazin e tyre, leximin e Kuranit tuaj me leximin e atyre, do t'ju duket vetja të vegjël. Nga adhurimi i madh që ata do ekspozojnë. Dalin nga feja siç del shigjeta nga harku. E lexojnë Kuranin, shive, këtu është një nga shkaqet madhore të ekstremizmit. E lexojnë Kuranin me fjalë, nuk u kalon fytin Kuranin. E lexojnë, por nuk e kalojnë zemrën me. Nuk kanë ndikim në zemrën dhe shpirtin e tyre. Pa tendencat ekstremiste kanë qenë, për shembull, organizimi më i madh ishte organizimi që ishin Xhavarixhët. Ishte organizim ekstrem politik. Se çfarë ishin Xhavarixhët? Xhavarixhët ishin një organizim politik, rebel, i armatosur, i organizuar, që kërkonin të merrnin pushtetin me dhunë. Ky është Xhavarixhët. Këto janë Xhavarixhët. Dhe sa herë kur të flasim për ta, se ka tendenca me konstatuar në aktualitetin përditshëm. Nuk ka Xhavarixh sot. Sot nuk ka Xhavarixh. Xhavarixhët kanë 3-4 komponentë shumë të rëndësishëm. Në ato nivele nuk organizim politik, i armatosur, i organizuar që kërkon të marrë pushtetin me dhunë. Kjo është Xhavarixhët. Këto janë Xhavarixh. Po sipati këtu 4 cilësi nuk ka Xhavarixh. Ka tendenca ekstremiste, po. Po Xhavarixhët faslan e morën termin Kharij ose Khawarij që dalën, pra dolën me u rebeluan, rebeluan kundër ndaj pushtetit. Dhe preteksti ishte me i fjalë as pak legjitim, si më thënë si pretekst, pra as pak i arsyeshëm. Pra këto janë Xhavarixhët. Sot a mund të kemi tendenca ekstremiste? Kemi. Në çdo fushë. Në Europë ke sa dush ekstremistët e djathtë politik. Se ekstremizmi nuk është vetëm fetar, është edhe ekstremizëm etnik, edhe ekstremizëm shtetëror, edhe ekstremizëm politik, edhe ekstremizëm ekonomik. Bukur ka ekstremizmat pafundme, si më thënë. Se tendencat e ekstremizmit janë njerëzore mbi gjitha. Pastaj me fjalë justifikohet ose orientohet në orientime ndryshme. Në rafshin, për shembull, komunizmi ose sistemi socialist, që është ekstremizëm ekonomik. Bukur, kapitalizmi, prapë në shumë aspekte është ekstremizëm, liberalizmi është ekstremizëm vleror. Po ta marrim në fushën e vlerave. Ky është ekstremizmi. Për shembull, basket ose eta me fjalë aty në Spanjë ose në Irlanda, në Angli, në Britani me fjalë, është ekstremizëm politik ose separatist. Këto janë ekstremizma, si më thënë. Mund të kemi ekstremizëm individual, mund të kemi ekstremizëm me fjalë etnik, mund të kemi ekstremizëm popullor, kombëtar etj. Këto janë ekstremizma. Pra tendenca është e brendshme. Pra me kalu në ekstremizëm me fjalë në ekstrem është tendencë e brendshme. Ekziston si tendencë. Lufta ndaj ekstremizmit do të jetë e vazhdueshme. Është pjesë e keqes. Pastaj ku shprehet? Shprehet në fushën fetare, shprehet në fushën ekonomike, në fushën politike. Varet ku gjen shtrat. Varet ku gjen shtrat. Pastaj edhe me çfarë justifikohet, si më thënë. Por arsyeja kryesore kush është? Kryesorja për mendimin tim është me fjalë para keq kuptimit është edukimi. Mënyra se si është edukuar njeriu. Nga kush është edukuar, si është edukuar dhe ku është edukuar. Bukur. E dyta gjë është keq kuptimi i asaj me cilën e asaj fushë në cilën ai shpreh ekstremizmin. Për shembull, le të kufizojmë pak tek ekstremizmi fetar. Pse këta njerëz me fjalë shkuan dhe thanë që unë do falem gjithë natën nuk flej. Do shkurëzoj gruan dhe gjithmonë do agjëroj. Ky është ekstremizëm. Ç'a bën? Këto keq kuptuan çështën e ibadetit. Do të thonë që falet. Çfarë u tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ju e dini që unë jam njeriu që më shumë të e kanë frikë Zotit dhe e duat. Por bëj edhe këtë edhe këtë. Ai pejgamberi ata kishin devijuar çfarë? Kishin devijuar
Ato që ibadet në islam nuk është vetëm namazi, agjerimi. Këto janë ibadet të mëdha, pa betë dyshimi. Dhe namazna, ibadet është me i dhanë hakun edhe trupit. Me i dhanë hakun familjes, gruas, fëmijëve, trupit, shëndetit edhe mikut. Edhe ky është ibadet. Pra ç'a bën? Këta e ngushtuan konceptin e adhurimit në islam, pra e cënuan konceptin e universalitetit. Dhe harun që unë edhe kur flej për të u zgjuar nesër mëngjes me një fjalë i fortë, të falë sabahun dhe të filloj kërkimin e riskut, edhe gjumi vetvete është ibadet. E konsiderohet adhurim. Bukur, edhe leximi i dijes konsiderohet adhurim. Edhe lutja me shokët, vizitimi i farefisit, vizita farefisit është adhurim. Arktimi i familjes. Edhe arktimi i familjes është adhurim vetvete. Pra ai koncept ç'a bën ata? Cënuan konceptin universal të adhurimit. Mirë, po kjo ku çon pastaj? Çon pastaj shumë të rënda. Është masë, si është individual, edhe na shoh. E dyta është me keq kuptimi. E treta, për ta përmbyllur me një fjalë, është si më thon mungesa e informacionit. Pra keq kuptimi është diçka, mungesa e informacionit është diçka tjetër. Pra edukimi, keq kuptimi, edhe mungesa, padia, shkurtimisht padia. Që është me fjalë smundje më e rrezikshme. Merr tjetër 2-3 hadithe, 2-3 ajete kuranore dhe aty qëndron me fjalë edhe obura. Pra në një nga kushtet kryesore për ta kuptuar hadithin e pejgamberit mirë ose Kuranin me fjalë është me i mbledh gjithë ajetet kuranore dhe gjithë hadithet në një çështje të caktuar. Vetëm duke i përballë me njëra tjetrën ti mund dalë në konkluzione se çfarë është. Përndryshe në çështje të caktuar vetëm një hadith dhe kufizon për kushtimin vetëm aty e ke dëmtuar. E ke dëmtuar jashtë mase. Kurse e fundit fare, se më thënë, po jo e fundit në lidhje me temën, po e fundit për takimin tonë në temë, është me fjalë keq interpretimi dashakeqës. Ka dhe pastaj diçka të qëllimshme. Absolutisht. Në aktualitetin tonë, çështja e ekstremizmit, duke e paraqitur si islam, si fetar, si musliman etj. Me radhë, është totalisht, si më thënë, totalisht dashakeqe. Ka treguar se ja kotshon feja, ja kotshon përkushtimin fetar. A mund të ketë me fjalë njerëz që kanë tendenca ekstremiste? Mund të ketë. Mund të ketë grupe që kanë tendenca ekstremiste, mund të ketë. Por me kurse si këto tendenca ekstremiste nuk mund të mbulojnë diellin e të vërtetës islame që konsiston me fjalë në fen ekuilibruar, islamin e ekuilibruar, përkushtimin e ekuilibruar dhe sistemin me fjalë fleror të ekuilibruar. Ka tendenca. Por të ma vish, të ma paraqesësh këtë timu si model, si etalon me fjalë të islamit, kjo është totalisht dashakeqe dhe qëllim keqe. Dhe ne si musliman, po gjithë njerëzit e kanë shumë të nevojshme që të jenë të kujdesshëm në këtë pikë. Po do të jemi dhe vigjilent. Sepse ky lloj zjarri nuk i dek vetëm muslimanët, unë dek gjithë, sepse nëse abuzohet me fen islame, në hijen e ekstremizmit, nëse do abuzohet në hijen e feve të tjera, vlerave të tjera, etnive të tjera, popujve të tjera, etj. Me radhë. Për shembull, kur vjen në marrëdhënie ndër njerëzore, ndër popullore me fjalë, shumë raste jemi përgjegjësues, filan popull për shembull, ja fusim i term. Fatikisht, a gjithë ai popull është i tillë? Pra vi pas në gjykim arbitrar. Burr, filan fis për shembull, ose filan qytet janë, fatikisht jo. Për shembull filanet, ose populli i filan vendi, ta supozojmë edhe brenda Shqipërisë, janë kështu, fatikisht jo. Dhe janë etalone për shembull. Po për me filan popull këto karakterizohen me këtë vlerë negative. Stereotipe që automatikisht pastaj ky është ekstremizmi në gjykim. Se ti gjykove nëpërmjet 1, 2, 3, 4 vetëve dhe i përllose. Ndërkohë që ai qytet filani për shembull, ose ai popull filani mund notojë në një oqean vlerash, domethënë, historike dhe aktuale. Mirë, po me ekstremizmi në gjykim, sepse ekstremizmi rrezikshëm kush është? Ekstremizmi jo në praktikë, po ekstremizmi në gjykim, që vjen si pasojë me fjalë e ekstremizmit në të kuptuar me fjalë edhe në parim. Në të kuptuarit e parimit. Kur folët profesor për çështjen e islamit të ekuilibruar, e muslimanit po themi të ekuilibruar, cilat janë disa prej cilësive dhe karakteristikave të besimtarit të adhuruesit të ekuilibruar, me cilat do t'i kemi parasysh dhe drejt cilave duhet të adherojmë pas. E para gjë me fjalë musliman i ekuilibruar në përkushtim është ai me fjalë që është ngritur në nivelin e islamit të ekuilibruar. E para gjë me fjalë fen e merr nga burimi. E dyta gjë me fjalë atë informacion që merr të bollshëm dhe e kupton thellë. E treta gjë me fjalë nuk ngutet në gjykim në aktualitet. Do të thotë studion mirë aktualitetin ku e zbaton. E katra gjë apo e pesta gjë me fjalë krijon ura komunikimi me të tjerë dhe nuk i paragjykon të tjerët mbas përkatësisë fetare, etnike, gjakut, popullit, kombit etj. Me radhë. Por me fjalë me këto vlera që ka kërkon me fjalë të ketë ura bashkëpunimi dhe ura lidhje me
cilësi dhe karakteristikë tjetër e këtij Islami të ekuilibruar është me fjalë, le të themi, gjithëpërfshirës. Pra unë ta konsideroj veten musliman në çdo detaj të jetës time, në çdo sekond me fjalë të jetës time, edhe kur lexoj fizik, edhe kur lexoj matematikë, edhe kur lexoj histori, edhe kur lexoj kimi dhe biologji, edhe kur lexoj me fjalë Kur'an dhe hadith, unë ndjej vetëm në adhurim. Parashik se Kur'ani dhe hadithi janë burimi i gjithë vlerave të tjera dhe gjithë to dije që vetë, po unë ndjej vetëm në adhurim. Ky është muslimani i ekuilibruar. Muslimani i ekuilibruar është me fjalë ai musliman tek i cili gjen vend të gjithë. Ai musliman tek i cili gjen buzëqeshje të gjithë, gjen me kuptim. Është i begat kudo që është. Qoftë në adhurim, qoftë në pejgamberi. Profesional është si puna e rres muslimani, kudo që shkon me shumë begati. Kështu është muslimani. Bukur, nuk ka kurse të mirën. Këto muslimanët janë më mirë. Sa muslimanët s'më drejt. Jo, muslimani është musliman kudo që është. Bukur, muslimani i ekuilibruar është ai që din me fjalë çka është thelbësore dhe çka nuk është thelbësore në fe. Çka është qendrore dhe çka është periferike, çka është parsorë dhe çka është dytësore. Ky është muslimani i ekuilibruar. Po nuk i di këto gjëra dhe po nuk i zbaton jetën për ty, nuk është muslimani i ekuilibruar. Muslimani i ekuilibruar është ai musliman me fjalë që do dijen, do shkencën, do përparimin, i dhem zemra për fenë e vet, për besimtarët e vet, për besimin e vet, për vatanin e vet, dhe për bashkëadetarët dhe bashkëqytetarët e vet. Dhe i dhem zemra për faktin që do ta shikoj popullin e vet, dhe vatanin e vet, dhe shoqërinë e vet, dhe shtetin e vet në rangjet e duhura me fjalë marrëdhënie me popujt e tjerë, me shtetet e tjera dhe me vatanet e tjera. Ky është muslimani i ekuilibruar. Muslimani i ekuilibruar është ai me fjalë i cili punon për të konsoliduar marrëdhëniet me Zotin e tij, për të qenë ibadetli i saktë të Zotit të tij, për të konsoliduar fort moralet e tij, që të mos jetë me fjalë si puna e atij, le të themi atij që bën, le të themi merr ngjyrat e ambientit ku është, por ai i jep ngjyrat e veta ambientit ku është. Është me fjalë qëndrueshëm, është autentik në vlerat e veta. Nuk është konformist. Muslimani i ekuilibruar është muslimani i profesionalizuar. Atë që e bën ta bëj mirë, edhe hidraulik me qenë, edhe elektricist. Si jo gjithë na jepet mundësia me qenë me fjalë njerëz të shkolluar, me fjalë me mastre, me doktoratura. Ama atë punë që ta bëj mirë. Dhe musliman me fjalë që le të themi shikon interesin e shoqërisë, rrugën kryesore për realizimin e interesit vetes. Pa t'i dhe më shumë e përgjithshme se sa e vetja. Sepse aslan duke na dhimbt më shumë e përgjithshme, më mirë do të realizojmë edhe tonën. Musliman që ka gatishmëri për të sakrifikuar për vatanin e vet, për shoqërinë e vet, për adetarin e vet, për fenë e vet. Dhe shikon me fjalë, le të themi realizimin e vetes nëpërmjet fesë dhe realizimin e shoqërisë. Dhe nuk shikon feja këtu atë dhe këtu. Por shikon vlera si mozaik. Vlera islame që ai nuk i shikon të ndarë nga kontributi për atë dheun e vet dhe për vatanin e vet, për shoqërinë e vet. Muslimani është muslimani i përgjegjshëm. Që edhe mbeturin ku e shef rrugi për përshtypje dhe e merr dhe me që të shajë se kush e ka hedhë merr dhe hedh kosh plenave. Muslimani i ekuilibruar është ai me fjalë që punon për përparimin e vetë, për shkollimin e brezit me fjalëri, për edukimin e brezave të ri, për largimin e trive nga haramdhiqet, Zoti na ruaj. Bukur, dhe që kultivon përgjegjshmëri tek brezi i ri, domethënë, që konsolidon institucionet e shtetit vet. Muslimani i ekuilibruar është ai i cili e shikon edhe problemin dhe zgjidhjen tek vetja e vet, para se ta shikojë tek të tjerët. Ky është muslimani i ekuilibruar. Dhe muslimani i ekuilibruar është ai i cili me fjalë jeton këtë botë me fjalë, sikur me qenë i huaj ose kalimtar, që punon në këtë botë sikur do jetojë me fjalë 1000 vjet dhe mendon se kur do vdes nesër. Muslimani i ekuilibruar është ai i cili me fjalë ka bën llogarinë vetes vet përpara Zotit të gjithësisë. Do thotë me fjalë që do ta takon me Zotin. Si kam jetuar, si kam kaluar sekondat e mia. Muslimani i ekuilibruar është ai që pendohet, që bën tobe. Muslimani i ekuilibruar është ai me fjalë që kur është në namaz me fjalë, por të nuk ka asnjë tjetër rëndësi për është namazit. Kur është në punë, ai është në punë. Është ai që ditë japi hakun, se mund të themi kështu, çdo gjë në vendin e vet. Ky është pastaj çelësi. Muslimani i ekuilibruar është ai që respekton njeriu, nuk e përçmon atë. Nuk është muslimani i ekuilibruar që kur ka të bëjë lidhje me të parin, ose të fortin, ose pasanikun, ose ato që ka kredibilitet, shkon me fjalë si të mirë me të. Kurse kur shef stresin me fjalë marginalizuar, stresat me fjalë në nevojë, apo kur shef njerëz që nuk kanë potencë dhe fuqi, i nënvlerëson si më. Jo, Allahu më ndoshta kritikoi pejgamberin për një të verbër. Muslimani i ekuilibruar është musliman me në gjitha situatat. Jusufi ishte në burg, alayhissalatu wassalam, u tregoi mirë edhe me 2 shërbëtor, me 2 rob. Mirë po duke u tregoi mirë me 2 rob, u bë mbret. Sepse muslimani me Jusufi nuk ishte dualist, ose nuk ishte me fjalë, le të themi, me sjellë 2 fishta. Burgaxhi. Un jam profet. Unë vërtet kam rënë burg, por kam pa drejt, kurse ju keni vjedhur, jeni kriminal. Muslimani është musliman me kriminal edhe me njeriu në ndershëm. Muslimani jam unë.
Pra unë atë të mirën time nuk e kam të kufizuar me llojin e njeriut edhe me llojin e vendit, edhe me llojin e racës, edhe me llojin e fellëve dhe ngjyrës. Unë jam musliman me gjithë për gjithë. E mira ime nuk kufizohet. Ky është elasticiteti islami për shkak të universaliteti. Ky është islami. Ky është islami. Sepse ky është islami, ky është islami. A kupton? Dhe po ngritëm në nivelin e këtij islami, atëherë natyrshëm me fjalë do të gëzojmë cilësitë e muslimanëve të ekuilibruar. Dhe natyrshëm me fjalë do të krijojmë modelin orientues të ekuilibruar dhe njëkohësisht shpëtues të ekstremit, ose të njerëzve me fjalë që kanë ra prej ekstremeve të ndryshme. Dhe për të kuptuar, po themi më gjithësisht profesor, modelin e muslimanit të ekuilibruar, le të ndalim pak në pjesën e dytë në po themi me çështjet e radhës. Por miq, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të këtij emisioni. Vijmë bisedën miq në këtë pjesë të dytë, po flasim për ekuilibrin mes adhurimit anarshik, larg atij burimor dhe adhurimit, po themi, të ekuilibruar, adhurimit burimor. Profesor, ju përmendët po themi, për elementet dhe karakteristikat e besimtarit të ekuilibruar se ai dijen dhe informacionin e merr se të është burimor dhe në dije dhe e merr, po themi, të plot. Të ndalim pak te kjo pikë sepse edhe ata që i quajmë anarshik dhe ekstremist në interpretimin e fesë shpesh përmendin hadithe dhe ajete duke u mburur se ata janë pikërisht burimorët sepse nuk përmendin dhe nuk ndalen tek hoxhallarët apo dietarët apo interpretuesit e fesë. Pra, ata mburen se njohin vetëm Kur'anin dhe hadithin. Historia ka treguar gjithashtu edhe parimi se ekstremizmi ka ndodhur për shkak o të keq kuptimit të informacionit, o të informacionit mangët, ose të dashakeqësisë. Këto janë tre. Ata që kanë shpëtuar prej këtyne dhe ka ra në ekstremizëm praktik, shumë shpejt e kanë kap veten dhe e ka kuptuar që s'shkohet më tuti. Por, kur ekstremizmi ka qenë si pasojë e informacionit të mangët, ose informacionit të keq kuptuar, ose të dashakeqësisë, ka qenë shumë e vështirë me u kthy në terren. Pra nuk mjafton të dim një jetë apo një ditë apo disa ditë dhe disa ide. Për ta plotësuar. Hawarijët ose rebelët në kohën e Aliut radhiyallahu anhu wardahu, ku ishte problemi i tyre, tha me fjalë që ti gjykove njerëzit në zgjidhjen e konfliktit dhe jo librin e Zotit. Bukur, që ishte konflikti mes Aliut dhe Muavijës radhiyallahu anhu wardahu, që ishte një konflikt i natyrshëm normal. Mund të ndodhte sa për më tepër që shteti islam ishte në zhvillim e sipër dhe natyrshëm, kur ka tranzicione ka edhe konflikte. Çfarë bëri Aliu radhiyallahu anhu wardahu? Çoi Ibn Abbasin. Edhe tha qa, polemizoj me ta dhe debatoj nëpërmjet sunnetit. Hadithet se janë më specifike. Dhe jo nëpërmjet Kuranit se ka shumë kuptime brenda dhe ata mund të justifikojnë vetëm me kuptimin e Kuranit. Shkoi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ishin 10.000 veta ato. Tha ku e keni problemin ju? Kishin shumë probleme, shumë paqartësina, tha një ka paqartësi kush ishte? Ishte se në konfliktin e tyre Aliu dhe Muavija vendosen me fjalë burra gjykues. Mirë, tha çfarë thot Allahu mandushë për konfliktet bashkëshortore. Nëse bashkëshortët nuk i zgjidhin vetë burri dhe gruaja konfliktet e tyre, le të ftojnë çfarë? Një gjykues të urtë nga familja e burrit, një gjykues të urtë nga familja e gruas. I yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. Nëse ata do të duan realisht me sinqeritet rregullimin e dy palëve, Zoti do t'i jap sukses. Ngelen, hiku. Dhe 3.000 veta për këtyre u kthyn në rrugën e drejtë. Çka kuptojmë nga kjo? Që informacioni ishte i mangët. Një dhe i keq kuptuar, dhe i mangëti i keq kuptuar. Prandaj Ibn Qayyim el-Jauziyja thotë, ignoranca është dy lloje, dy kategori. E thjeshtë dhe e përbër. Ignoranca e thjeshtë është mos e dish diçka dhe ta dish që nuk e din. Kjo është shumë kollajt. Si puna atij personi e di që ka dhimbje, është koshient që se di. Nuk ka informacion plot. Mund të jem unë, mund të jesh ti, gjithë mund të jem. Dhe mundohet është Por e dim me fjalë që se dim. Edhe shkojmë me fjalë marrim. Jam smur, jam paqif, shkojmë farmaci ose shkoj ke doktori, diagnostifikohem, ja ku është ilaç që pi, u shnosh. Dhe kjo mund të kurohet, kjo lloj mangësie. Absolutisht po. Kjo lloj ignorancë, më thënë. Dhe këtu, prej kësaj ne jemi vazhdimisht gjithë ne pa përjashtim, ka i para deri në kiametit. Unë mund di diçka, jam ignorant, vazhdimisht ka gjëra që nuk e dim. Pa vazhdimisht. Por ku është e bukur këtu? Kjo është ignorancë e bukur. Si ignorancë e bukur. Pra është pa dije e bukur. Pse? Sepse shtyn të dish. Të nxit të shtosh dijen. Bukur. Dhe shqyr që nuk kemi lind të dishur. Se për ndryshim mazat do kishim adhuru veten, mos thash Zoti s'më than. Bukur si puna e djallit mallku shejtan iblisit. Ignoranca e dytë është ignoranca e përbër. Nuk e din diçka, din të kundërtën e saj
Pa nuk e din të vërtetën. Bukur? Dhe din të kundërtën e vërtetës dhe mendon se ajo është e vërteta. Për më tepër që fillon dhe argumenton. Kjo thotë me fjalë është ignorancë e përbërë, ky është tumori i pashërueshëm, thotë nuk ka melxhozia. Këtu ka dhe mendje mallësinë pastaj në mes. Këtu ka mendje mallësinë, sepse jo, veç mendje mallësisë, ti kët padijen tënde e konsideron fe. Dhe ti po i shkove ti thosh atij e ke gabim, i ke kritikuar fen atij. Dhe ne kemi thënë edhe herë tjetër, një nga problemet e ekstremizmit kush është? Kur ti me fjalë gjërat sipërfaqësore, dytësore, që nuk janë nga themelit e fesë konsideron fe dhe e paketon fen në 3-4 përkushtime aparenciale. Edhe kjo është feja, ndërkohë që feja ka ardhur për të qenë universale, domethënë. Ky është problemi. Bukur, pra me fjalë, po çike këto treja, problemi është shumë i madh. Mungesa e informacionit, keq kuptimi i informacionit dhe me fjalë dashakesia, dashakesia. Dhe me fjalë, kurimi i këtyre gjënave, bukur, kurimi i këtyre gjënave kërkon punë, kërkon edhe edukim, edukon me fjalë edukim breza. Këta e pretendojnë, ose kjo kategori, kjo dhe tendencë, e pretendon burimin. Por është si puna ati persone që ka shku me fjalë në lumë me ula, ka marrë 2-3 pika ujë, edhe duke si kur është la. E fatikisht ka marrë 2-3 pika, po nuk është la. Bukur larë është proces tjetër. Nuk është zhytur, po themin atë. Nuk është zhytur. Ti mund shkosh, mund të marrësh 2 hadith ose 2 ajete nga Kurani, por nuk e zbatu kriteret e kuptimit me fjalë të këtij koncepti kuranor ose profetik. Për të gjykuar për një çështje të caktuar sipas Kuranit dhe Sunetit, ti duhet të mbledhësh të gjitha ajetet kuranore dhe të gjithë hadithet në një çështje të caktuar. Dhe nëse nuk je për njerëzve të dijes, leua dietarëve atë punë. Leja njerëzve të ijtihadit atë punë. Jo njerëz me fjalë që s'kan, nuk janë në breg të detit me fjalë. Se kjo di është det. Ka njerëz me fjalë që janë më të malit me u duket vetëm se janë breg detit. Që thot profesor, besimtarët, po themi thjesht, duhet të kenë vazhdimisht kontakte dhe referenca me njerëz të dijes, me xhallarë, sa më themi kështu. Absolutisht. Me të kundërt do kryen keq kuptime. Absolutisht, absolutisht. Dhe pretendimi që ti e di 2-3 hadithe dhe mbas asaj me fjalë pretendon se me thënë të vërtetën, kjo është një gabim jashtëzakonisht i madh. Dhe ky është ndryshimi mes përkushtimit real të ekuilibruar dhe përkushtimit me fjalë, pra përkushtimit real burimor dhe përkushtimit falso burimor. Përkushtimi real burimor kush është? Është ai përkushtim që ndërtohet mbi atë që quhet basire e plot, ose me fjalë vetëdijsim i plot, shkencor, i argumentuar, i plot adekuat me fjalë dhe i përsosur, i plot nga gjitha dimensionet. Ky është përkushtimi burimor. Bukur, nuk quhet përkushtim burimor, merr 2-3 hadithe dhe ndërto pastaj një. Ky quhet përkushtim subjektiv, i pjesshëm. Si puna darvinizëve që gjetën me fjalë një gjysmë nofulle, të vjetë dhe bën pastaj skelet. Kjo është falsitet. Ky është përkushtim fallës, si më thënë. A do të ketë kështu vazhdimisht? Do të ketë vazhdimisht. Po nuk është zgjidhja me fjalë më u marr vazhdimisht me këtë lloj tendence. Zgjidhja kush është? Ngri modelin e përkushtimit të ekuilibruar. Ndërkohë, vazhdimisht kur bëhet thirrje për ndërtuar, po themi atë muslimanin e ekuilibruar, bëhet thirrje për të pasur referencë profetin e selam, shokët e tij, brezat e parë. Dhe si mund të jetë ndërkohë që muslimani gjithashtu do të jetë në ballë të sfidave dhe ashtu siç u thatë që ai duhet të jetë i begat kudo që ndodhet, të kurojë gjithë problemet që ka. Ndërkohë si mund të gjendet ekuilibri mes një reference të së shkuarës siç ishte profeti dhe shokët e tij dhe të qenërit inovator dhe në ballë po themi të sfidave të reja që dalin. Pra si mund të arrijë muslimani të jetë të ketë referenca kaq të hershme dhe gjithashtu të parapris sfidave të shoqërisë tij. Si mund të bashkojë këto të dyja? E para gjë duhet të kuptojmë se ç'janë referencat. Referencat në dije, referenca absolute të muslimanit në Kur'anin dhe Sunetin. Do referencë tjetër pastaj me fjalë sado e mirë të jetë dhe e plot, prapë me fjalë vlerësohet në hijen e Kur'anit dhe Sunetit. Bukur dhe ne e dimë, me fjalë shpjeguam edhe herën e kaluar me fjalë nivelet apo para 2 herësh nivelet e dijes me fjalë marrëdhënie me Kur'anin dhe Sunetin. Kemi njerëz ijtihadi, kemi njerëz studius, kemi njerëz me fjalë kulturuar dhe kemi njerëz me fjalë të thjeshtë. Bukur, dhe sa kaq duke pas parasysh këtë gjë, se kush janë referencat absolute, ne do ta kuptojmë me fjalë tjetër shumë mirë, që këto referenca absolute kanë ardhur për gjitha kohët dhe gjitha vendet. Nuk jemi të kufizuar me ndonjë model caktuar historik përveç modelit profetit Muhammed a.s. Por modeli profetit është sa historik, aq edhe real dhe aktual. Është sa historik në aspektin e kohës, këtu e 1500 vjet, është sa historik me fjalë që në aspektin është ka arrit ato që s'ka arrit kush në aspektin, aq është edhe me fjalë edhe real dhe aktual me fjalë.
Edhe aq është i aftë si model mu përballë me gjitha sfidat dhe problemet dhe më ngrit modelin edhe në aktualitetin tonë. Për të kuptuar Kur'anin na duhet shembulli i profetit. Nëse për të kuptuar shembulli i profetit, a nuk na duhen shokët e tij brezat e parë? Për të kuptuar, sepse ka keq interpretime dhe për modelin e kuptuar shembullin profet Muhammed alayhis salam, nuk jemi të kufizuar me i fe nga modeli i sahabeve. Këtë duhet ta harrojmë. Nuk e përndryshe ne i kemi shtu vetes vet një referencë të tretë. Ne forma më e mirë me cilën mund të ndriçojmë rrugën tonë drejt modelit profetit është me i fjalë modeli i tre brezave të parë. Forma më e mirë. Por nuk është forma e vetme. Çdo brez është në gjendje me i fjalë që të krijojë përvoja të reja. Përvoja të reja, madje nuk themi me i fjalë. Gabim nëse themi se brezat që vinë më mrapa mund të arrijnë gjëra që si ka arritur edhe brezi i sahabeve. Dhe mund zbulojnë në islam gjëra që si ka zbuluar brezi i sahabeve. Mund të ketë me i fjalë gjëra. Çfarë tha pejgamberi alayhis salam? Dhe kjo që po them nuk është as pak cënim i pozitës së sahabeve, absolutisht jo. Por çfarë tha pejgamberi alayhis salam? Do të vijë një kohë që do jenë disa njerëz të provuar që do e mbajnë fen si puna e prushit në dorë. Dhe shpërblimi i atyre do të jetë sa 40. I than 40 prej tyre apo 40 prej jush? Jo, tha sa 40 prej jush. Çfarë nxorin pa ky që e mbajti fen në prush si prushin në dorë më shumë se sa dojmë pa një rezistencë që nuk ishte kriju si model rezistencë më përpara. Pra mori se vap më tepër. Çfarë thot me i Sejid Kutbi Zoti më shiroft? Dallimi thot mes brezit sahabeve dhe brezat që vinë nuk ishte se thjesht kishin pejgamberin alayhis salam, se pejgamberi ka përgjithshme për gjithë njerëzimin, është vërtet. Pejgamberi nuk ishte vetëm për sahabë, për gjithë njerëzit. Por kishin tre cilësi. Kur'anin e kishin burimin absolut të dijes, të vërtetës. Jo të informacionit, të vërtetës. 2. E lexonin Kur'anin për ta punuar, jo për të thjesht për ta mësuar përmendje dhe për të marrë titullin hafiz. Dhe e treta, nuk kishte me fjalë element të dyfisht në identitetin e tyre, ishin musliman. Kur vinin ke pragu i islamit, e zhveshnin me fjalë atë mantelin e ignorancës, totalisht edhe veshnin mantelin e islamit. Pra islami ishte tërësisht. Pra këto janë cilësitë. Këto cilësitë sahabeve nuk janë cilësi historike. Janë cilësi çfarë? Janë cilësi model. Që i kultivoi pejgamberi këta, që do thotë ne nuk jemi të privuar nga këto cilësi. Dhe madje po shikojmë në historinë e ringritjeve islame, janë ringrit me fjalë muslimanë si civilizim kur kanë realizuar këto tre cilësi. Pra ne kujdes, mos e kufizojmë veten me fjalë historikisht me brezën e sahabeve. Kur çoi pejgamberi alayhis salam një nga sahabët e tij me fjalë çojnë Sham, i tha me fjalë kur të vjen një çështje do më e gjyku, çfarë do bësh? Tha libri i Zotit. Po nëse nuk gjen, në sunet. Nëse nuk gjen shive, ejtahidu ra'yi wala alu. Do të përpiqem me ijtihadin tim, do të bëj ijtihad, do të bëj përpjekje me kapacitetet e mia dhe derisa të shfrytëzoj maksimalisht kapacitetet e mia. Po kjo është e drejtë vetëm sahabeve, për drejtë e jonë. Bukur? Dhe kjo nuk cënon as pak modelin e sahabeve. Dhe kështu ne bashkojmë mes burimores edhe inovatores me fel aktuales. Por duke pas parasysh se ne vazhdimisht kemi nevojë për modele, sahabët janë, le të themi ai depozita më e madhe dhe më e plotë dhe më adekuate e modeleve, si më thënë, madhore islame. Ne natyrshëm s'mund të bëjmë me fjalë pa u referuar Ebu Bekrit dhe Omerit radhiyallahu anhu. Po janë modele me fjalë ndihmëse. Modeli jonë i plot kush është? Është modeli i profetit Muhammed alayhis salam. Mund të kërkojmë ndihmë në aspektin e organizimit politik, në aspektin e organizimit shoqëror, ekonomik etj. Me radhë nga Omer ibn Khattabi, po si jemi të kufizuar me përvojat e Omer ibn Khattabit. Apo jo, ne jemi të kufizuar me drejtsinë që buron nga Kurani dhe Suneti, të cilës i ka besuar me fjalën e Omer ibn Khattabi. Sepse ndryshon aktualiteti nga aktualiteti në aktualitet. Ndryshon edhe stadi i zhvillimit njerëzor. Po shoj po të marrësh vetëm teknologjinë, sa ka ndikuar me fjalë në mënyrën se si mendojnë njerëzit dhe si i shohin gjërat dhe në mënyrën e zbulimit të aktualitetit, ndryshe me fjalë nga koha e sahabëve. Mos jemi imitues, po të përfitojmë nga përvojat e tyre. Bravo, kjo është termi. Mos jemi imitues të vepër, por përfitojmë nga përvoja e tyre, duke ja shtuar vetes me fjalë çfarë? Dritën e dritës që ne me fjalë të domosdoshme që marrim nga Kurani dhe Suneti i pejgamberit alayhis salam. Pra ne na thon dietarët ton, çdo kujt i merret dhe i lihet fjala, përveç kujt? Sahib hadha al-qabr, ka thënë Imam Maliku. Imam Maliku thotë këtë, që Imam Maliku ishte afër brezit sahabeve. Çdo kujt i merret dhe i lihet fjala përveç se banorët e këtij vari. Kush ishte? Pejgamberi alayhis salam. E kush e thotë? Imam Maliku, që ishte me imami i banorëve të Medinës, ishte brezi i tretë.
pas tabiinëve ishte Imam Maliku, ishte nga dietarë më të mëdhenj. Ndërkohë që sahabët, gjurmët, aroma e sahabëve ishte akoma në Medinë. Pse? Sepse askërkush nuk ka guxuar me fjalë të sënoje. Burimet absolute. A ne kemi nevojë për udhëzimin e dietarëve? Absolutisht po. Por prapë më na çon burim. Pavarësisht se sa të mëdhenj ishin sahabët, si brez me fjalë. Bukur, askërkush nuk ka guxuar për dietarëve të vendosë në pozicionin referencial me fjalë siç është Kurani dhe Suneti. Sepse e dinin shumë mirë që nëse qoftë edhe brezi sahabëve do vendosen si hallk referenciale, do kishte devianca të mëdha nga burimet me fjalë. Kështu që pranaj ne kemi një fe universale, burimet janë autentike absolute dhe kemi lirinë e plotë me fjalë të marrë drejt për drejt nga Kurani dhe Suneti, por duke përfituar maksimalisht nga gjitha përvojat historike me në krye përvojën e sahabëve të pejgamberit alayhis salam, por nuk jemi të kufizuar me përvojat e tyre. Por jemi të urdhëruar që të kryejmë përvoja të reja si brez, ne dhe gjithë brezat që do të vinë, por kujt duke u referuar Kuranit dhe Sunetit dhe në hijen e Kuranit dhe Sunetit pejgamberit alayhis salam. Kuranit Allahu dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thatë se devianca më e madhe dhe bidat më e madhe është, po themi, devianca konceptet e luzotit që ky emision të ketë shërbyer modestisht, po themi, për të kuptuar dhe për të qartësuar diçka prej koncepteve të duhura dhe të ekuilibruara. Zoti shpëlet. Faleminderit edhe juve. Nërmiq, këto ishin minutat e emisionit sotëm, folëm për ekuilibrin mes adhurimit anarshik dhe adhurimit të ekuilibruar, dhe përmendëm se besimtari duhet të jetë burimor dhe burimi është libri i Allahut dhe shembulli i profetit alayhis salam. Të largohemi nga çdo lloj ekstremizmi, nga çdo lloj ngurtësimi dhe nga çdo lloj, po themi, cilësie e cila justifikon mangësitë tona, por se nuk është cilësi e profetit alayhis salam. Modeli i tij është larg ekstremizmeve, larg, po themi, atyre keqkuptimeve që janë ngritur sot në emër të Islamit dhe muslimanëve. Zoti shpëlef që na ndoqët, mirë ta kohëshim. Selam aleikum.